Raportimi për dhunën në familje po ndryshon nga java në javë. Java që lën pas ishte tronditë se pasi një grua u vra nga partneri i saj, përveç kësaj, pati edhe raste të tjera të dhunës në familje, ku për tre persona është caktuar mas ndalimi nga prokuroria. Detajet e raportimit të dhunës ka dhënë zëdhënësi policisë kanun vesele. Dukëria dhunës familje në rajonin e Ferizajt është mjaft e shprehur. Policia Renale Ferizajt po bën përpjekje të vazhdueshme përmes fushatave të ndryshme, punëtorive të ndryshme që rastet e dhunës në familje të bës të mos mbesin të izoluara për ato të raportuan. Ne përmes thirrjeve të shumta aplikacionit digital lajmëror policinë kemi bërë thirrje që këto raste të raportuan dhe ja kemi arritë këtë qëllim, qytetarët po e raportojnë dhunën familje. Nëse i referohemi javës që lam pas, në policinë rajonore të Ferizajt janë raportuar gjithsejt 6 raste të dhunës në familje, prej tyre 2 raste kanë qenë në komunën e Ferizajt, 2 raste në Shtime, 1 rast në Kaçanek dhe 1 rast në Shtërps. Ndërsa me vendim të prokurorit 3 persona të dyshuar për dhunë familje që kanë shkaktuar dhunë familje, pasi janë intervistuar nga zyrtarët e dhunës në familje, me vendim të prokurorit janë dërguar në mbajtje, ndërsa 3 persona të tjerë janë liruar për procedurë të rregullt. Policia Rajonale e Ferizajt rastet e dhunës në familje i ka trajtuar në mënyrë profesionale nga policë primar që janë që kujdestarojnë në të gjitha stacionet e rajonit Ferizajt, përfshirë këto Ferizajt, Kaçanek, Shtime, Shtërp, Zaoni e Lezit, ndërsa monitorohen dhe mbikëqyren nga mbikëqyrësi i dhunës së nivelit rajonal të hetimeve. Policia apelon tek qytetarët që rastet e dhunës familje të raportojnë në policinë rajonale të Ferizajt. Policia do të jetë 24 orë në detyrë dhe do t'i trajtojnë të gjitha rastet me një kujdes të veçantë. Ndërsa nëse i referohemi muajit që lan pas, muajin mars, në policinë rajonale të Ferizajt janë raportuar 18 raste të dhunës familje, për dallim nga muaji e mars i vitit 2023 që kanë qenë 22 raste, apo kemi një zbritje prej minus 18.18%. Si pas veselit të shqetësuese numri raportimeve për dhunën në familje, teksa këto raste trajtohen me kujdes të shtuar në mënyrë që të mos përsëriten më. Ne patëm një rast me datën 12 prill 2024, ku rrethorës 14:40 kemi pranuar një informacion në qendrën për punë sociale, është një rast i vrasjes. Policia me të marrë këtë informacion i ka marrë gjitha veprimet dhe ka dalë në vendin e ngjarjes. Nga informatat e para që kemi mësuar, një person pasi ka shtën me armë zjarri ka ikë në drejtim të panjur me një automjet. Me një herë ekipet policis kanë rrethuar zonën për rreth dhe në një afat rekord rrethorës 15:15 minuta është arrestuar i dyshuari. Policia zakonisht këto raste i trajton në mënyrë shumë profesionale, sa herë që ka informacione, policia reagon dhe këto koordinohen në veprim me në koordinim me prokurorinë themelore e me pas qendrën për punë sociale dhe mbrojtjen e viktimave. Këto raste janë shqetësuese jo vetëm për ne, por për gjithë shoqërinë, mirë po policia e rajonit Ferizajt po bën përpjekje të vazhdueshme që rastet e dhunës familje fillimisht të raportohen, por edhe të trajtohen sa më shpejt dhe krysit apo shkaktarët e dhunës familje të vijnë para drejtësisë që rastet e tilla mos na përsëriten. Ndërsa dje u vra edhe një grua tjetër në Pejë, teksa sot në Kosovë ishte ditëzije për shkak të vrasjes së grave.